Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis do të presë sot në Athinë liderët e Ballkanit Perëndimor, por as kryeministri shqiptar Edi Rama dhe as presidenti Bajram Begaj nuk do të marrin pjesë në mbrëmjen e punës, e cila i kushtohet të ardhmes europiane të rajonit, si dhe sigurisë energjetike në Ballkan dhe në Europën Jugëlindore. Marrëdhëniet mes Greqisë dhe Shqipërisë janë në një fazë minus, prej disa muajsh për shkak të arrestimit të përfaqësuesit të minoritetit grek, kryebashkiaku të shtetit të Imaras në jug të Shqipërisë, Fred Belerit, në prag të vendasve. Ai u arrestua në zgjedhjet e 14 maj të këtij viti me akuzën e blerjes së votës. Si thon analistët nga Tirana për Kosovën, marrëdhëniet nuk janë të dëmtuara për gjithmonë, por nuk do të riparohen lehtë. Në darkën në vilën Maximus në Athinë do të marrin pjesë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, presidenti i Malit të Zi Jakov Milatović, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës Borjana Kristo dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Përveç tyre së bashku me mikprisin Mitsotakis, do të jetë edhe kryetari i Komisionit Europian Ursula von der Leyen dhe kryetari i Këshillit Europian Charles Michel. Test për pjesëmarrje Mitsotakis nuk i ka dërguar siç pritet kryeministit të Shqipërisë Edi Rama, por presidentit të vendit Bajram Begaj. Mirpo Begaj është përgjigjur me ton diplomatik se nuk mund të vijë për shkak të obligimeve të planifikuara më parë. Njohësit megjithatë thonë se mungesa e përfaqësuesve të Shqipërisë në takimin e liderëve rajonal në Greqi është kulmi i krizës në marrëdhënie mes dy vendeve, e cila vazhdon që prej majit të këtij viti dhe arrestimit të Belerit. Zyrtar grek kanë folur disa herë me tone të ashpra për këtë lëvizje të Tiranës zyrtare. Ministri i Jashtëm grek tha së fundmi se Shqipëria e qelloi veten në këmbë me atë arrestim. Protesta u zhvillua edhe në Imar për shkak të arrestimit të Belerit, ku morën pjesë dhe kryebashkiakët e Athinës dhe Selanikut. Rama u përgjigj shpejt, teksa tha se zyrtarët grek duhet të respektojnë ligjin dhe tha se nuk mund të kundërshtojnë vendimet e gjykatave të një shteti demokratik. Ai tregoi se është i shqetësuar nga mënyra se si po përshkallëzohet kjo çështje dhe shtoi se është i tronditur nga një protestë e tillë, e cila shtoi se është e paprecedentë në historinë e Europës. Analisti dhe gazetari nga Tirana Ben Andoni beson se kriza mes Shqipërisë dhe Greqisë është një natyrë e përkohshme, por nuk do të jetë lehtë rivendosen marrëdhënie të mira. Andoni shton se nga ana tjetër, fushata për zgjedhjet vendore drejtuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në Imar tregoi se shteti shqiptar ushtron një ndikim të madh në zgjedhje. Andoni ndërkaq tekson se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë kanë qenë të rënduara nga shumë çështje më parë, shumë prej të cilave nuk janë zgjedhur as sot. Kur bëhet fjalë për vazhdimin e integrimit evropian, Andoni vlerëson se Greqia sigurisht do të jetë një nga vendet e fundit të Bashkimit Evropian që do të mbështesë antarësimin e Shqipërisë në BE. Edhe analisti Gjergj Zefi tregon se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë kanë kaluar një rrugë të vështirë në të kaluarën. Zefi vlerëson se Beleri është viktimë provinciale e lojës së dy personave, por drama këtu është se marrëdhëniet mes shteteve janë shkatruar plotësisht, sepse janë kthyer në marrëdhënie personale mes njerëzve. Përveç Ramës dhe Mitsotakis, nuk ka as takime, as ministra, as akademikësh, as institucionesh dhe për fat të keq as gazetar. Nuk kanë marrëdhënie me Greqinë, thekson Zefi. Zefi shton se Shqipëria dhe Greqia janë shindë se kanë çështje të panumërta që duhen zgjedhur. Por ne duhet të nisemi nga ato çështje që e çuan marrëdhënien mes dy vendeve në absurd. Ajo që është e rëndësishme është vendosja e marrëdhënieve mes dy vendeve që në realitet ekziston që nga kohë e rilindjes, revolucioni grek edhe më vonë. Marrëdhëniet që i bën shqiptarët dhe grekët miq të ngushtë edhe në shtet, për ato që janë edhe në realitet. Problemi mes Greqisë dhe Shqipërisë do të ketë gjithmonë, siç është normale, probleme të tilla ka kudo, por ajo që është e rëndësishme është zgjedhja. Nëse tentohet një marrëdhënie toksike, natyrshëm do të prodhojë depresion dhe krizë, nëse zgjedhet nga logjika dhe buzëqeshja, e mbi gjitha vullneti i mirë, gjithmonë do të mbizotërojë një klim pozitive, thot Zefi.